Vizita në Gjermani kryeministri Edi Rama e konsideroi të suksesshme. Qëllimi, siç tha shefi i qeverisë, nuk ishte të merrte sigurinë e votës pro çeljes së negociatave, por të konfirmonte mbështetjen gjermane për reformat që janë ndërmarrë. Kjo vizitë mund të konsiderohet e suksesshme për mbushjen e objektivave që kishim. Sigurisht që në bisedën me të i kemi prekur me radh të gjitha parakushtet, dhe kur thash që vizita për mua ishte e suksesshme në raport me objektivin, ne nuk kemi pasur objektiv që të marrim pon publike të kancelarës apo të Gjermanisë gjatë kësaj vizite, sepse vetëm ata që nuk e kanë idenë se si funksionon ky proces mund ta prisin këtë gjë. Rama pranoi se gjatë takimeve deputetët gjermanë janë interesuar edhe për çështjen Tahiri. Është bërë një pyetje në Komisionin e Çështjeve Europiane lidhur me këtë çështje që sigurisht ka pasur të bëjë në thelbin e shqetësimit vetë edhe me baltën e eksportuar atje dhe me tregimin e deformuar të kësaj historie, por ne kemi qenë në Gjermani, nuk kemi qenë në Venezuelë, ku të na kërkohet që të kapim dikë dhe të qojmë për para drejtsisë, sepse kjo është një çështje drejtsisë dhe këtë në Gjermani e din që kur marrin shumë shenënës. Qëndrimin e kreu të Komisionit për çështjet europiane, Krish Baum, si pas të cilit Shqipëria ende nuk është gati për të negociuar, Rama e konsideroi si zërin e njërit prej qindra deputetëve të Bundestagut. Ai nuk më ka thënë këtë gjë, por nuk është një surprizë për mua. Ai kështu e mendon dhe është një nga, nuk e di sa, qindra deputetëve të Bundestagut. Kështu që mendimi i tij ka atë peshë që ka, po as nuk më gjen të papërgatitur dhe as nuk përbën një arsye për mua që të më ulet kënaqësia e rezultateve të kësaj vizite. Kryeministri nuk nguroi të akuzonte opozitën, për të cilën tha se ka transferuar në Europë gjithë aksionin e saj kundër qeverisë. Ishte thjesht transmetimi gjermanisht i atyre që i dëgjojmë këtu shqip deri në bezdi. Dhe ky është roli që ka luajtur deri tani opozita shqiptare, dhe kështu i ka shfrytzuar deri tani ato pak lidhje që ka, gjithmonë më pak që ka në arenën ndërkombëtare, duke përcjell, duke eksportuar pa u lodhur baltën e përditshme. Kryeministri refuzoi tezën se Gjermania dhe Franca, të njohura si vendet më me ndikim në Bashkimin Evropian, janë skeptike. Por Rama pranoi se në parlamentet e tyre ekzistojnë individa po rryma, të cilat kundërshtojnë zgjerimin e Unionit.